Vetëm pak kilometra larg nga Pogradeci, grabitet në Çorav një dyqan që tregton mallra ushqimore me shumicë. Gjëja ka ndodhur kur persona të maskuar me mjete të forta në duar kanë sulmuar pronarin Ylson Mankollari, 51 vjeç, banor i këtij fshati. Pasi e kanë lënë pa ndjenja brenda dyqanit, personat kanë arritur të marrin gjithë sasinë e lekëve të xhiros ditore dhe janë larguar. Sipas policisë Pogradecit, personat e maskuar kanë hyrë në dyqan në një moment kur në të nuk ka pasur asnjë lëvizje apo njerëz dhe në kushte kur lokali ka qenë i boshatisur. Kanë qenë persona të rastishëm ata që i kanë ardhur në ndihmë pas disa minutash 51 vjeçarit pronar i lokalit, të cilin më pas e kanë dërguar në spitalin e Pogradecit, ku po merr ndihmën e parë mjekësore dhe është jashtë rrezikut për jetën. Nga ana tjetër mësohet se policia e Pogradecit ka shoqëruar disa persona nga fshati, por ende nuk ka shkuar akoma tek autorët e vërtetë të grabitjes.